A e dinit që Ana Lishi nuk e ka mbi emrin e vërtet ashtu, por do t'ju ja tregojmë më poshtë. Ajo ishte një nga konkurentët më të komentuara të këtij sezoni të dytë në emision. Arriti në një kohë të shkurtër që të bënte për vete publikun. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Dhe fakti që numri i followersave në rrjetet sociale nuk i bie ndryshe nga konkurrentët tjerë, tregon se sa e dashur është ajo për publikun. Po flasim për Anën, Anën e parë, ose ndryshe, Count Beba në Instagram. Me këto dy emra e kemi njohur edhe thirrur për mesa duket, emri i vërtet i saj është ndryshe. Emri i vërtet i Anës është Diana, Diana Leshi. Vet ajo ka treguar këto në Instagram, duke shkruar emrin Diana Leshi, dhe kjo është për t'u habitur pak.